E Cimotej, me një ngjarje cila ka ndodhur para pak minutash, bëhet fjalë për një automjet i cili ka marr flak në Shkodër, tek rreth rrotullimit Shkodër, por shumë detaje unë do të kem në lidhje në këto momente gazetaren tonë Sara Demushi për të na dhënë të tjera detaje lidhur me këtë ngjarje, se si ka marr flak makina, si është në këto momente shoferi drejtuesi automjetit. Atëherë Sara. Sara? Po, Bruna, të përshëndes. Atëherë, çfarë ka ndodhur? Vetëm pak minuta, po, më dëgjon? Po, po, dëgjoj shumë mirë, mund të vazhdosh. Atëherë, vetëm pak minuta. Një automjet tip Ford Fiesta, rreth orës 17 të pasdites së sot, më është përfshirë nga flakët. Ju në këtë moment jeni duke parë edhe automjetin i cili vetëm pak momente më parë është përfshirë nga flakët. Ajo çfarë dyshohet paraprakisht lidhur me këtë ngjarje ka të bëjë pikërisht se është bërë një shkëndijë elektrike shkak i zjarrit në makinë, automjetin tip Ford Fiesta. Mjeti në momentin që është përfshirë nga flakët nuk ka qenë në qarkullim dhe bëhet me dije se nuk ka dëme në njerëz. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje për të parë të gjitha arsyet të cilat kanë çuar edhe në zjarrvënien e këtij në shkaktimin e këtij zjarri, ndërkohë nga ana tjetër kjo ngjarje është shënuar në unazën e re në rreth rrotullimin e Shkozës. Mirë, Sara, kur thua nuk ishte në qarkullim, makina ishte ndaluar në ato momente kur ka marr flak? Në momentin që makina ka marr flak, nuk ka qenë në qarkullim, prandaj nuk ka as persona të lënduar nga ky zjarr i shënuar mes ditën e sotme në zonën e Shkozës. Nuk ishte brenda as shoferi. Paraprake lidhur me këtë ngjarje. Do të nuk kuptova unë sakt, nuk ishte as shoferi brenda në makinë. Nuk ka qenë as drejtuesi automjetit në makinë në momentin që është përfshirë nga flakët, është dashur ndërhyrja efektive të zjarr fiksës për të bërë të mundur edhe neutralizimin e flakëve të cilët kanë përfshirë automjetin tip Ford Fiesta pas ditën e kësaj të mërkurë. Pavarësisht se nuk ka qenë në qarkullim, Sara, ka shkaktuar probleme në qarkullimin e automjeteve, ka patur trafik në atë zonë, në këtë rreth rrotullim? Pavarësisht flakëve të shkaktuara nga ky automjet i cili është përfshirë ditën e sotme, nuk ka pasur problematika në qarkullimin e automjeteve. Qarkullimi i mjeteve të tjera vjen normalisht, pasi edhe siç mund ta shikoni edhe përmes pamjeve, nuk ka një trafik të rënduar në zonë, pra është një qarkullim normal sa i përket pavarësisht të ngjarjes që është shënuar pas ditën e sotme në zonën e Shkozës. Mirë, Sara, dakord, falenderoj për raportimin e kësaj ngjarje. Bëhet fjalë për një automjet i cili ka marrë flak, shkak është bërë një shkëndijë elektrike. Drejtuesi i automjetit nuk ka qenë brenda në makinë në momentin kur ajo ka marrë flak, pra nuk ka qenë në qarkullim, automjeti ishte ndaluar dhe shoferi nuk ishte brenda saj. Pra nuk ka probleme, nuk është lënduar shoferi i automjetit dhe gjithashtu nuk ka shkaktuar e gjithë pra kjo ngjarje nuk ka shkaktuar trafik tek rreth rrotullimi i Shkozës.